shtrihesh. Selam, bisedën këtu me të dashur, siç e tham pak më parë, ai personi që më kërkoi në telefon përderisa po prezantoja, ishte ky këtu, Denis Vajti, përshëndetje dhe mirë se erdha. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Si jeni? Jeni mirë? Faleminderit shumë, po ti që ke mirë kështu për mi sa mirë. Bilis në njërë mirë dhe rolin e prezantuesit ish nuk është problem. Arsye, sepse Ardi tha që mund të shtrihesh, ishte nga se më safirin, tha, apo kështu tha, mund të shtrihem? Apo mund të shtrihesh? Mund të shtrihesh lirish. Të Ardi jeni shumë ratë kur të vini. Tani ti... Të Ardi apo dhe të Rina? Po, sta vjen. Nejse. Të falë, Reki. Hajtë të ta të regon Rina ma vonë me pyetja. Ok. Dhe ti ndjerë gjitha të zezat. Po na të rego ti emrin. Unë e kam emrin. Sa s'kjo sa di. Unë e kam emrin Denis, i kam 18 vjetë, jam nga Gostivari. Emrin artistik e kam dance. Dance. Kështu... Po pëse dance? Dance. A lidhet edhe me shumë? Kemi dhe shokun ati që është duke na pare dhe ne përshëndesin, dance. Ta ka vëmë shokë për s'kanë dhe një lidhe dhe një kuptë. Hiqë, shu, Denis më quin, deno, dance. Shkurt, dance. Interesant kjo emër. Emër i bukur. Ti e nga Gostivari, që thot Gostivari këto, ko si është andë? Gostivari është shumë bukur, vajq, arti është shumë i vdekët andë. Ska artista. Si foli të referi shu, troq, qartë, pasër dhe dirë. Artista në Gostivari, apo... Që nuk janë shpatë. Nuk e përkrahi në ardhe. Edhe s'kam vullnet për të punu. Në Gostivar? Pa. Pëse thua këto? Mendoj që Gostivari në vete ka shumë artista dhe shumë njerës të cilët e duan ardhe. Êshtë duha të mërëla, pra që... Që ka tani, që nga këtë moment do shumë kundër në dy. Jo, sinqerisht, mendoj këtë. Se bërë shakam. Daj dhe të pyes. Po se di që, repera për Gostivari ka... Tari po të për rep, apo po të gjitha art. Nuk e di është shumë e vdekut. Fokusohemi tek repi, që tani Maqedoni këtë konë në fundit ka fillu gjipilohet, si ka talentin shtu. Kemi pasur nga qytetet ndryshme, po dhe ti tani po themi përfaqëson dhe Gostivari. Si është gjendja atje në qytet? A ka njërës për shumën që të kanë ndjekur ty, se ti tani jenë në fillimet e karierës tënde dhe... Momentalisht... Qëfar thonë, ose kështu si është? Momentalisht, gjenerata e më këshu janë duke përkraur në maksimum. Këshu ka edhe, si së përkrajnë, thëjnë, ka të e bërë, e di. I duket e kuptem. Po ty si të duket, si është e të ardhë? Une, se di, unë nuk e bëj asë për famë, asë për lek, e bëj se e du edhe, pëse kom shokë si motivojnë, si thëjnë, bëni se veç ty të kemë. E ke bëngë këshu. Ok, tani... Ne pas pak do qojmë dhe këngën tënë dhe pak nga kënga jo të mëjre, duke qenë se ajo pritët dhe dalë se shpejti, po ti e ke cilë ekskluzive këtu në pas të. Veshëm për... Për Ardi. E Verinë. Verinë. Dhe ta shikojmë vetëm pas pak, po më të rego, është kjo kënga jo të parë që... Jo, kjo është spotimi të retë, videoklipi në fakt. Kjo videoklip është punu nga Elmo Kreativi, montajshën e ka bëj Ideale Bibi. Kënga është inqizu në 13 rekordës në të tofë, mixin dhe masterin e ka bo pivëja, cilët i përshëndes shumë. I përshëndesin dhe burekët, shokët e klasës të mi. Ok, burek? Burekët, ashtu e kina një klasës. I përshëndesin dhe grupin e kasë, cilët në kam përkërarë në maksimum. Ok, quna ju e morët përshëndetjet, ju e lau që farë kishte borgjin da jush, bravo që bashdo një tamë bështesni. Ata... Që e kanë dëgjuar të këngë, cila është fjallë e parë që ta kanë thënë dhe... Kjo është shumë përmisim për projekteve të më parshme dhe vazhdo mësun alpuno. E, kuptem. Them tani të ndjekim pak këngë dhe të ndjekim dhe të refreni parë që mos i zbulëm gjithë... Mirë, oke, nuk është për momentin gati. Rina, do i hak merë është gjallit. Jo, po, po të gjoja bisetër, më të rego pak se si undave i këna qërë nga videoklipe. Po, videoklipin këshu e kina... Ishte një videoklip që kështë të disa skena me njyra, me shokëre. Po, e këmë përfajcu të qatë cilën e jetojmë gjithë të ditë. Dhe në spati këmë për shembul që ato njërësim për krajnë, si mësë ishin atë onës dhe kisha qenë sot këtu të fëllime jo. Videoklipin e kina gjiru për një ditë,
E kina gjiruaj dhe në studio të 13 rekordës, cilët më kam përkra pa mas. Kam punu me qef me më du të thëmë në realizimin e këmës. Tani, është intervista jute e parë, në fakt, të cilën t'je jepë, dhe gjithmonë fillimet janë më të vështira, janë po, më të sikleqme. Ma më stres. Po, kur do ishtë më pas intervista, pas 10 viteve dhe thua është, pse e kam të në këtu, dhe gjërat të tila, po më trego se si është rrugën drejt një suksesit të cilin e synon. A me ndonë që do të ketë sfida, a me ndonë që do t'ja arrish të bësh diçka më ndryshe dhe të dëgjohesh ku do në për Shqiptari? Në fakt, unë kam një qëllim, e ti se ku do t'ari, veç duhet punë shumë, duhet kesh njerës në brapa, se dikush e shë një projekt veç 3 minuta, më se din, taj 3 minuta, punoj shumë, shumë njerës ati në brapa. Edhe ka fillu dhe qyteti është të më përkra momentalisht, si janë si në spate qera të ti, të ki projekt që jam të më përkra që se kom prit. Po, po shiko se e Gostivari dhe në të vlerësoj. E që prap dolete... E tu a Gostivari. Prap dolete pjani dhe mija. Kur ke filluar që në më dhe në të merësh me këtë punë, a ka qenë që i vogël, kur e këtove që ti je kështu me repin? Spontanisht i në marë, kështu. Kena qenë të nëjtë dhe s'ka pas du të thëmë repera aktif në qytetin tanë, ka pas, ama nuk ka pas aktif që kam punu. Edhe shokët, hajtë bënë një kangë, i shkrujta tekstin vike mirë, shku më studi. Erdi mirë, da? Zohë, edhe, filloj prej ati. Edhe doli mirë, po, a ke tekste kështu të tjera, për shembull që i ke gati, po vetëm pritet që... Kam dhe projekte, si kom lansu, e kam me atëse dhe ajo është reper, është Cani, me cilën pritesht e ta lansojna projektin me ketë, veç se dojsha të postoj një salo, këshu. Një salo, dhe pas e dhe pas. Se e kom edhe një mixtape gati, ama në veç pres... Pra ti pas e këshu rrugën e hapër. Mirë, me që jemi të kënga, ta një ne e kemi gati këngën, dhe ta dhe gjem tash dherë të kërefreni, sepse kënga dhe publikot më vonë dhe të rekom dhe ku dhe të publikot, dhe pas të rikë të jemi, le ta dhe gjem pa kënga. Je jom gjia adrenalin si m'ngre benit shimpia. Ej, biti ti hibem ti altia. Ah, këta kan hejt, lejen kejt. Këta nuk jemi t'njejt, na. Hala jom n'hut, Robin Hood. Hala për lek, une jom mi und. Hala për lek, jom t'u ullut. Hala n'lek i ta shurut. Ah, kënej kana nuk qëllit gjami. Ra, ra. Ne i ka nat vin si sa domi. Jom t'u numru, t'u shumë mu e t'u shumë zu. T'u ju lutë zoti për me mkzu. Kit ma halën kom me pështu. Jetën e zes, lek t'jon këthes. Ment nuk shes, mu veç doja me për stres. T'për shëndes. Po ej, ej, ej. Hey, fuck it, some lembari on me. Hey, fuck it, some drumfam on me. Hey, fuck it, some lembari na na. Hey, fuck it, some drumfam. Yeah, yeah, yom jia, my bia, vipi god thiri mia. Ok, kjo ishte një pjesë e shkurtër e këngës, sepse ti do ta nuk e lëshon ashtu, nuk është ekskluzive, pra e kemi këtu. Rëko, kur është dita që do ta lëshosh të plot dhe gjithë njërzit? Dita publikimit është me njëshin e mujë gjasht, do me thonë një qërshon, po kemi dhe pak ko. Dhe gjasht dit. Dhe gjasht dit. Ok, shpresët jemi një këmbë bërë që ta lëshosh. Do të jemi sot një jarë. Po. Të prejmë të ratë. Tani, kjo kënga ka një titull që ne nuk mund t'ja themi. Sepse jemi dhe në orarë kështu. Shpak më eksplicit, po në duon anglisht. Po gjithse si, fillon me fëka. Ka që është e rëndishme të dini. Dhe baron me të. Po. Ashtu, se vazhdojnë ajo. Se janë dy fjallë. Ajo, fjallë jam. Tani, më trego pak ti me shkollën kështu si. A jenë shkollë, apo ju repera nuk shkoni në përshkollë rrë gjera? Si mjetë jam maturant këtë vit. Maturant? Po, kam qenë një kësi.
4 vite. Gjimnaz, dhe më kanë. Jo, mjekësi. Si, si... Në shkollën e mesme të mjekësisë. Ok, dhe po shkolla... Më falë. Se unë i... Në shkollën e mesme medicinale. E, kupte. Edhe... Si mjetë e kishtë... Nga mjekësia në rev, kështë... Në fakt, unë e kam ndru, 2-3 shkolla. Në fakt, vitin e parë gjithë po në kom bënë ekonomike, pas taj kom dalë në gjimnaz, pre gjimnazi, me të në medicinë. Mjekësi, në fakt. Po pëse këto ndrimi, kështë? Ku për shtatë që më të e? Trego pak si i ke nota, dhe bla, mësë ashtu. Okej, po ja, bëse do jesh këtu me këngën. E maturën a e bëtë? Jo, në fakt, një jemi generatë e parë që i kemi ndru këshu, s'kemi bo maturë për shku në ekskuzion, 3-4 ditë. E me ndonë se është më mirë. Ku ishi? Në Sarajev. Sarajev. A u këna qëtë atje? Kalumë, në goqa bukur, me bureka. Jemi të haqë. Këtë në hargjime për veshje, për gjera tila, nuk është se keni bërë, i keni shurizuar. Në për vete e kam bërë shumë këshu hargjime për veshje, amën... E ka fjallën, a janë veshur edhe vajzë atje? Pa, ato janë bërë goqa të bukur atje. Pa, e ka bërë. Edhe qëtitje... Po për shkak të vajzave se bërë maturën, se për një natë ka shumë hargjime, a këshu 4 dit edhe ma gjatë. Po të gjithse si bën shpenzim, o bla, se edhe rruga edhe... Po e se... Po e shpenzuar ekstra, si kur do shpenzoni këtu për një fustan ekstra të shtrejt, jemi usua të shojmë. Ati e kanë marrë ndonjë më elegant, më të mirë. Po, pak më thjesht, me qëra fjallet e vajzat, si shkojnë punët me vajzat këtë kohë? Me vajzat, momentalisht... Mirë, e? Mirë. Mirë, kështë. A i nga të mon, ose të nga të mon? Po, nga të mon, ka disa i Okej, kush është, kush shkruan një pëlqen të shkruasht ti i pari, apo të shkruajnë ata përshet? Po më varet, ka si më shkruajnë, po ka edhe si për shkruajnë. E ato që të shkruajnë, si u përgjigjështi, se i rrë kështu në debatë, se më interes, po rrina dhe gjotë se bëjmë kështu më abet e burash. Po, të si më shkruajnë bak fake shumë. Okej. Normal. Në rrjetet sociale, je aktiv, se unë pash pak tek Facebooku jotë në Instagram dhe shukur po këmë? Jo, shumë po në Instagram jam më aktiv. Mund të të ndjekin edhe ati, apo jo? Po, Dance Vajiti, kush dëmë të mëgjeke, follow. Jep, gjuna. Edhe Ardi Zhutu, në ti një ardhë. Dhe në faktun, do thëja tani që dhe Rina kur të hapti Instagramin e staj, sepse Rina e kam vjullë Instagramin dhe letë bëhemi një qimit. A i dhe akord ti që Rina të hapti Instagramin? Po. Jeni dakord. Po, ne të dhjemi. Mua, vetëm pak më duhet për të më mbushur me Instagram. Oke, iftuari jonë është dakord, a do bësh followerinë? Po, i pari dhe jem që. I pari të sa po ta qenë. Dhe dhe të bëndë dhe ty, në fakt. Në të regonë, të një ti përmende pak që kënga dinë në një qërshor, që ta dini kënga dinë si dinë një qërshor, përmende që ke dhe klipe tjera, për cilat janë hapat që do i kesh kësaj verën dhe në vazhdim. Po, në fakt, ta është do postojt, me ndaj se maksimum do shkenë 3 javë projekti me Coni, cili është artisti parë nga festivari që ka dhajnë. Ka edhe shumë projekt, arini të kyqë se kjo verë është e emja për tripë. Kjo verë është e emja për tripë. A një unë duat pjesë diçka përveç, përmjën e pak më herët që shoqëria të përkra, përsa i përket. Burekat. Burekat. Burekt. Po, gostivarit një jetë për burekt. Po. Kusha në mi, burekte gostivarit apo burekte tu? Apo të tetovës? Në fakt tonë që te... Zbojnë, a? Ne i kena matë mi. Filloj konflikte. Ta kjo, kam dhe gjallë që të tome i kam. Ju i keni baklavat e mira, ashtë të thonë. Po, edhe që vapë të i kena që. Edhe që vapë, oke. E, po, tani më dollët nga hajo se qatë dhe qatë të. A përveç që të përkrajim burek të pëjmët përime. Dhe baklavat. E shoqëria, kështu më për gjithësi. Kush janë edhe disa personat të tjertë të cilët ndoshta edhe kush e di pas disa viteve do i falemderohesh, sepse më mendoj si artist, gjithmonë kujtojnë atë njerës të parë të cilët kanë përkrahë. Pun, ato si jënë të mdimu momentalisht tash në këtë periudhë, si jënë hapat e parë, unë i falemderoj nga zemra, se edhe së të të arroj asë njerë këtë mirë që jënë të më abosi, për shembull Ardi që mi api dyrë në emision, Dhe Rina gjithashtu që e bëri, që e bëri pytjen. Në regull, ne e falimderi shumë që ishte sot dituar. Falimderi të dhe juve. Do e mbyllosh emisionin? Ke kështu haber nga puna e prezentimit, apo jo? Jo. Po do e provosh?
Ja çfarë do thuash? Do thuash që do shihemi nesër, faleminderit që ishim me ne, do shihemi nesër në orarin e njëjtë e pastaj formulon. Sa ora? Në orarin e njëjtë tuaj. Orarin e njëjtë. Kështu që ta mbulosh atë që nuk e di. Në sa ora? Në orën e njëjtë. Po, orarin e njëjtë. Po. Tani shikoj kamerën me të kuqe, sepse kemi disa kamera. Ndërkohë dhe ne po bëjmë përshëndetjen tonë këtu, faleminderit. Ne ju falenderojmë shumë që keni qëndruar së bashku me neve dhe të tjerën tjetërën pjesë, po e alë mëzafire. Ju faleminderit dhe ju përshëndesim, ju faleminderit që në ndoqët dhe ju përshëndesim. Më falni. Faj, tani. Po, do në shohin nesër. Në të njëjtë o në. Në pavëshim, faleminderit.